Dy ditë pas vrasjes së 32 vjeçarit Merdar Binjakaj dhe plagosjes së dy këshorinjve të tij tek u i ftoht në Vlorë, policia ka arritur të gjejë edhe armën e krimit. Burime nga komisariati i Vlorës bëjnë me dije se arma e krimit tip Kalashnikov u gjet në një kosh meturinash, jo shumë larg vendit të krimit. Ngjarja e cila tronditi banorët e zonës u i të ftoht kishte si autor Kreshnik Nazëraj, i cili qelloi mbi 32 vjeçarin Binjakaj duke plagosur dy këshorinjtë e tij, Klodian Binjakaj dhe Reshat Muskaj. Shkak i kësaj ngjarje, sipas policisë së Vlorës, dyshohet se është mos shlyerja e një qeraje nga ana e viktimës dhe dy të plagosurve të tjerë, Klodian Binjakaj dhe Reshat Muskaj, pasi të dy palët operonin në fusha të hoteleri turizmit. I plagosuri Binjakaj kishte me qera hotelin e babait të autorit Nazëraj dhe pas prishjes së kontratës së qeradhënies, Binjakaj pretendonte një shumë parash që u bë edhe molla e sherrit për këtë ngjarje tragjike. Ndërkohë policia po vijon kërkimet për kapjen e autorit Kreshnik Nazëraj, ndërsa familja e tij është marrë në mbrojtje nga policia për të shmangur në një hakmarrje të mundshme.